Pas shumë informatave që i kum dhonë, është edhe kjo informat që unë e po jam. Kur kum fol, se në gjuhën e Kuranit për nënën kemi um, um, një zanore edhe një më, um, germa më, gjithashtu edhe në gjuhën hebreje kemi im për nënën, është zanore dhe germa më. Mirë po dhe ne në gjuhën tonë shqipe e kemi ëm, ëm, mëm, për nënën. Mirë po ne kemi edhe me m edhe me n. Nëna. Ima. El ummu. Kur vim te kjo germa n, nen, neni i parë. Neni 2 i kushtetutës. Nëse e vëmë germën a në zanore në gegnisht, themi nan. Kemi edhe numrin nan. Nan, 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 nandor, kur ndohet fëmija prej nanës. Prandaj janë këto gjëra shumë të rëndësishme, ju gjenerata e re, mi përsëri çdo ditë që mu çprogramu, mu çprogramu prej magjistarëve që nuk kanë prova dhe.